Good afternoon everybody. Kryeministri i Britanisë Boris Johnson deklaroi në një konferencë të përbashkët për shtyp me kryeministrin kanadez Justin Trudeau dhe kryeministrin holandez Mark Rutte se Europa nuk mund të mbyllë përdorimin e naftës dhe gazit rus brenda NATO-s. Ka vërsi të ndryshme në vendet të ndryshme dhe duhet të jemi të vetë për këtë. Nuk mund të ambyllë është përdorimin e naftës dhe gazit brenda natës, madi edhe nga Rusia, tha Johnson. Ajo që duhet të bëjmë është të sigurohemi që të gjithë po lëvizin në të njëjtin drejtim, të sigurohemi që të gjithë të kemi zëvendësuesit dhe furnizimet që na duhen, tha Johnson. Ndërsa kryeministri i Holandës pranoi se varësia nga furnizimet ruse të energjisë është ende në shumë pjesë të Europës. Për këtë çështje ka folur edhe kancelari gjerman Olaf Scholz, i cili tha se nevojat energjetike të BE-s nuk mund të plotësohen pa importet ruse dhe për këtë arsye ai nuk planifikon ta pezullojë atë. Nga ana e saj Kanada ka shpallur sanksione të reja kundër 10 individëve për bashkpunim në sulmin rus në, në Ukrainë. Kryeministri i Kanadës Justin Trudeau tha se mes 10 individëve përfshihen ish zyrtar të lartë qeveritar dhe zyrtar aktual, oligark dhe mbështetës të udhëheqësisë ruse, ndërsa kancelaria austriak Karl Nehammer ka shprehur synimin që të mbajë shtetin neutral në periudhën e luftës në Ukrainë. Austria ka qenë neutrale, Austria është neutrale dhe du të vazhdoj të jetë e tilë është prejur kancelari austriak. Ja,